słuchaj, jest fila sektory, że iście, iście, gjendje mesjetare, një qarë meri nga minierat, futu në baranije, hikte, edhe faktikisht në raport në vlerë në shtruar që kryon për punimi, shite për i të buk. Tani, edhe shifra, shifra zyrtare është paga shumë në gjendje terma që kemi arrit të përpunojmë më shumë se gjysmën e prodhimit, edhe është vlerë shtuar. Kjo ka sjellë që pagesat të rriten jashtëzakonisht në këtë periudhë për gjithë punonjësit në sektor që janë lidhur me përpunimin. Dhe njëkohësisht ambicia është që mos shohim më asnjë kilogram të papërpunuar.